Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk në konferencën e përbashkët nga Brukseli me kryeministrin Edi Rama ka përcjellë mesazhe të qarta për politikën shqiptare, ndërsa ka vlerësuar reformat e ndërmarra nga ekzekutivi në luftën kundër krimit dhe korrupsionit, duke i referuar procesit zgjedhor të 21 qershorit, kërkoi nga palët politike shqiptare të ndërtojnë një klim të kompromisit politik. E përdora këtë mundësi që të përgëzoj Shqipërinë në çështjet e saj me fshinjët, dhe rolin që luan në rajonin e Ballkanit. Edhe në këtë takim folëm për nevojën e dialogut të brendshëm në Shqipëri. Mendoj se palët politike në vend duhet të ndërtojnë një klim të kompromisit dhe të dialogut politik. Kjo ndihmon vendin të ecë përpara. Kjo është me rëndësi, duke patur parasysh dhe zgjedhjet lokale, proces në të cilin Shqipëria duhet të tregohet të kujdesshme. Nga ana tjetër, kryeministri shqiptar Edi Rama u ndal në mënyrë specifike në përpjekjet e qeverisë në reformat që integrojnë vendin në Bashkimin Evropian. Zoti Rama veçoi faktin se suksesi i BE-s varet nga ai zgjerimit, por edhe nga stabiliteti në rajonin e Ballkanit. Ju jemi mirënjohës për mbështetjen e vazhdueshme që Zoti Tusk ka treguar për integrimin e Shqipërisë në strukturat evropiane. Shkëmbyen pikpamje për fshinjësinë e Bashkimit Evropian si dhe në procesin e bashkëpunimit. Vendet e BE-s duhet të bëjnë përpjekje që të përballen me terrorizmin pasi ka rrezik që vendet tona të përfshihen. Suksesi i Bashkimit Evropian varet nga suksesi i zgjerimit dhe stabiliteti i Ballkanit. Fokusuam në atë se ku mund të zgjerohej Bashkimi Evropian në kushtet ekonomike dhe besojmë se ky proces është një ndihmë për zgjerimin e BE-s për të ruajtur vendimin e Berlinit. Duam të sigurohemi që konferenca e Vienës të jetë një gur themeli për antarësimin tonë. Më herët kryeministri Edi Rama u takua me presidentin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker. Presidenti Juncker rikonfirmoi se Komisioni Evropian mbetet i angazhuar në perspektivën e integrimit të Shqipërisë dhe do të vazhdojë të ofrojë asistencë që vendi të ecë përpara në procesin e integrimit. Në këtë takim Zoti Rama shoqëroi nga ministra Ditmir Bushati dhe Klajda Gjosha. Në Bruksel po mbahet një mbledhje jo zyrtare me skrerve të qeverive, pjesë e Bashkimit Evropian.